Fëmijët do kohën, kisha më thonë ne fetarisht e thojmë ende pa lind, pra që bashorti ose djali të përzedh një vajzë që ajo do të jetë nënë e fëmijëve të tij, pra ajo të jetë fillimisht të jetë edukuar dhe të jetë të ketë ato kriteret e parapara në mënyrë që të edukojë pastaj fëmijët e tij. Mirë po, pastaj që në lindje është preferuar të thirret e zonit, në subhanallah, pra me ardhin e tij në këtë botë të krijohet më njëherë një farë lidhje mes foshnjës dhe Zotit dhe krijuesit. Pastaj sigurisht gradualisht në mosha të ndryshme fëmiu duhet mësohet në formë gjëra që i përshtaten moshës dhe ai mund të kap ato. Mirë po, kemi edhe porosi direkte. Për shembull, tek çështja e namazit, profeti sa më ka përsëritur që në moshën 7 vjeçare fëmijët të mësohen më fal, të përgatiten më fal. Madje thotë kur ata të mbushin 10 vite, të bëjnë 10 vjet atëherë, edhe të një farë forme, ndoshta edhe të detyrohen më fal ose të nxiten edhe më shumë, në mënyrë që të mos e lojnë namazin, por vazhdimisht fëmiu edukohet dhe mësohet në veçantë në vitet e hershme të tij, pra ato 5 vitet e para janë vitet e arta të edukimit të fëmijëve. Dhe në këtë periudhë, në parë, domthonë 5 vjeçare, fëmiu kryesisht mëson dhe edukohet përmes imitimit. Duke i pa të tjerët, duke i pa në veçantë prind, domthonë fëmiu më shumë të ndikohet në ditët e parë të jetës së tij, ndikohet prej prindërve të tij. Andaj prindi duhet të jetë shumë i kujdesshëm sepse fëmiu do të emitoj dashti apo nuk dashti dhe ai në fakt e ndron që të bëhet si djali zakonisht, si baba, vajza, si nëna, kështu me radhë. Kështu që fëmiu duhet të edukohet prej ditëve të para, varësisht prej moshës. Mirë po, duke u rritë pastaj edhe të japin mësimet dhe edukatat që i përshtaten moshës së tij. Pastaj tek puna e xherimit të ibadeteve tjera, po edhe tek gjërat tjera shpërhite kështu me radhë, me kalimin e kohës sigurisht se duhet të kushtohet rëndësi. Çfarë do thotë Ramazani për fëmijët? Si duhet të përgatitur, më thonë, fëmijët për këtë muaj? Po, Ramazani është i veçantë për gjithë besimtarët, gjitha shtresat padyshim, por edhe për fëmijët. Fëmijët e presin me mall për shkak të shumë aktiviteteve dhe në gjërat bukura që bëhen në Ramazan. Andaj, ne duhet jemi ata që t'ju paraprim fëmijëve që t'i përgatisim ata në mënyrë që vërtet Ramazanin qyshe presin dhe ashtu t'ju del. Një Ramazan më ndryshe, një Ramazan më i cili kryen tek ata ose përmbush tek fëmijët një zbrasir që ata e kanë në vetët e tyre. Mënyrat se si duhet përgatitur fëmijët për pritjen e Ramazanit janë të shumta. Për shembull, ndoshta brenda në familje, nëse fillojmë prej familjes, që ashtu duhet me fillu, është mirë që prind ose antarët e familjes, kur të qofshin ata, të bashkëbisedojnë me fëmijët e tyre para Ramazanit, pse të mos lexojnë ndonjë libër në lidhje me Ramazanin, vlerën e Ramazanit, gjërat e bukura që ndodhin në Ramazan. Pastaj të bëjnë një lloj planifikimi të aktiviteteve që do të bëhen në Ramazan së bashku me fëmijët, sepse kjo i bën ata edhe më tepër të lidhur me Ramazanin. Kur për shembull i japet mundësia djalit, vajzës, cila është ideja juaj, kon kemi me thirr në iftar, ku keni dëshirë me shku në iftar, qysh keni me rregullu për shembull një ambient që i përshtatet me atmosferën e Ramazanit.